Zoti Balla, gjatë ditës djeshme Top Channel publikoi një mori me dokumenta përmes të cilave tregohet se njerëz të lidhur me Vladimir Putin kanë bërë disa pagesa në adresë të politikanes shqiptare deputetes Monika Kryemadhi. Cili është komenti juaj? Tani të ndalim pak këtu. Rreth 5 vite më parë kam dalë në mënyrë të rregullt dhe të përditshme para jush për një çështje që ka të bëjë thellësisht me sigurinë kombëtare. Dhe lidhet me faktin se edhe Shqipëria ka qenë vulnerabël dhe ka qenë target i penetrimit të financimeve të palishme nga kompani guacka offshore, të cilat financonin parti politike apo, le temi, politikanë të caktuar. Tani, ajo që ka zbuluar dhe Top Channel, ose në fakt, ka vijuar, sepse ka pasur një komunikim të më parshëm edhe nga disa media ndërkombëtare, por e djeshme është një panorame plot. Është skema e mirëfillt e përdorur nga Kremlini që përmes oligarkëve, si fjalë që është tashmë në modë, por si përmes biznesmenëve përfitues të fondeve nga bordorot e Vladimir Putinit, të kenë financuar politikanë të caktuar në vendet të ndryshme në Europës. Një rast i ngjashëm u zbuluar në Gjermani para pak kohësh, në Austri, në Itali dhe më së shumti në vendet edhe të rajonit tonë, por edhe të ishë blokut komunist. Përpjekja është e qartë lidhja me politikanë të caktuar për të dëmtuar demokracinë në ato vënde dhe për të krijuar një, le themi, një front pro-rus në këto vënde. Plasë për kontekstin ndërkombëtar. Kthehemi te rastin fjalë dhe tek dokumentat e publikuara dje nga Top Channel. Ja, janë disa pyetje që unë mendoj vetë, pa humbur kohë. Është ora 10:30 e ditës sotme. Mendoj që në orën 8 të mëngjesit zonja Kryemadhi duhet kishte dalë dhe duhet i sqaronte këto çështje. Pra, si ka mundësi që gjendesh në dokumenta të cilat in prima facia janë dokumenta zyrtare? Rezulton që je aksioner, sepse në momentin që je përfitues dividendi, kush ka pak haber nga kodi tregtar, e di fare mirë që në momentin që je përfitues dividendi, je aksioner. Në momentin që të transferon në llogarinë tënde disa para si përfitim dividendi, je aksioner. Aksioner me kë? Aty pastaj dalin emrat dhe ju, media juaj ka thënë është ky aksioner, është ky aksioner, të cilët janë publikisht një orë, sepse e para i kene për listat e zeza të Shtetet Bashkuara të Amerikës, për shkak edhe të sankcionet vendosura pas agresionit pas justifikuar rusë kundër Ukrajinës, dhe ajo që është tjetra më rëndësishme, është fakti ne jemi subjekt të deklarimit kontrolit pasurive. Ne deklarojmë çdo lloj llogarie bankare brenda dhe jashtë vendit. Në cilin vend të Europës son të përbashkët, do të dilte një politikan i këti niveli, në kohën fjalë edhe si bashkëshorte e presidentit Republikës, pra flasë për vitin 2017, ku pas ke një llogari, jo në IBAN, në offshore, ju mbani mend para pak kohësh kur dolën Panama Papers, se çfarë tërmeti shkaktoi vetëm fakti i qenjes së emrit një politikani në një vend caktuar, apo në një vend tjetër, në llogaritë bankare të offshoreve në Panama. Dhe dini fare mirë që në shumicën e vendeve të gjithë politikanët e përfshirë dhanë dorëheqjen. Do u larguan, por ajo që ndodhi ishte që organet listatuese të vendeve përkatëse, që lidhen me pastrimin e parave, që lidhen me hetimin, si në rastin tonë prokuroria, kanë filluar me njëherë hetimet. Dhe këtu pastaj është, tani, kjo gjëja ka të bëjë me transparencën. Unë nuk duhet paragjykoj, nuk duhet bëj as prokurorin, as gjyqtarin. Mendoj që vetë personi, në rastin
zonja kryemadhi apo personat e tjerë, në të gjitha rastet, duhet dalin vetë një komunikim publik, thotë, po, kjo nuk është e vërtet. Por, në këtë rast është dhe shteti, se çfarë duhet bëjë shteti? A është prekur siguria kombëtare në këtë rast? Unë mendoj që po. Sepse fakti që merr dividend ose je aksioner në një shoqëri tregtare ku në atë shoqëri tregtare janë aksioner miqtë e Vladimir Putinit, kjo është e rëndë. Po për kolegun tuaj Daniel Çmuri,